Pjesë në Kavaj, kandidati koalicionit bashkëfitojnë Fisnik Qosi a shpallur fitues kundrejt Redian Kralit të PS-s, ku përgjatë gjithë numërimit ai ka qenë avantaj. Kjo përsi e madhe votash, ka bërë që në kampin opozitar të shpërthej festa në rrugët e Kavajës, ku edhe me herët Qosja doli dhe i përshëndeti simpatizantët i ashkë ZAZ-s. Fisnik Qosja fitoi bindshëm garën për kryetar të bashkisë Kavajës për ballë rivalit socialist Redian Krali. Ky fundit, ende pa mbaruar numërimi i plot i kutive të votimit, duke parë diferencën, ka atakuar kandidatin e opozitës, duke uruar dhe është larguar. Vetë Fisnik Qosja ka thënë se kjo vot plebishtitare për ndryshimin është kundër këtij regjimi. Kontribuat në fitoren e fizikut, në fitoren e opozitës dhe në dhënien e mesazhit. Simpatizantët e tij kanë ngritur përpara bashkisë flamurin e PD-s në shenjë simbolike.